mis prismas, këtë javë, një nga ato aktorët e dashur tonët, aktorët e mrekullueshëm, ato që jemi mësuar të shohim në filma, edhe sigurisht një fëmijë arti, si të ndriçim xhepa, dha dorëheqjen nga këshilli drejtues i radio-televizionit publik shqiptar. Ai u zgjodh në mars me 95 vota. Pa vota kundër, në mënyrë pothuaj absolute me ato pjesëmarrës që ishin votim. Tani, vetë aktori, ose antari i këshillit drejtues, derisa unë përbëj këtë, këtë klip timin, këtë opinion timin, nuk ka dhënë arsye. I thjesht, ka dhënë dorëheqjen edhe, me sa duket, nuk do që të flasi fare, nuk do që të merret në këtë punë fare. Por ajo që mund të deduktojmë është që nuk ka dashur të qëndrojë në këshillin drejtues. Në këshillin drejtues të një këshillin drejtues, bord pa themi, këshillin drejtues të radio-televizionit publik shqiptar, i cili duhet merret me politikë bërjen, kuptohet, mediatike, në televizion. Kras kësaj ka pas edhe kritika një ditë për para të ati që drejton këtë këshillë, i që është Lega Buko. Por unë për këtë të fundit pak interesohen. Bëte për më bërë përshtypje largimi, ose vetë largimi i Dreqin Gjemës. Për të sa, a i vendosi që t'ishte, ka dy arsye. E para, ka menduar që mund t'i japë, mund t'i vazhdoj t'i japë. Vendit edhe në këtë drejtim, a i ka shkuar si në këshillin drejtues si përfaqësues i kulturës, është një aktor i njohur, është një person i cili, sigurisht, ju thash edhe herë, është një arti, është biri Margarita Xhepës, edhe është një aktor i madh për vete. Pra ka menduar që mund t'i japë edhe duhet t'i jepte edhe kontributin që sigurisht një intelektual jep. E dyta janë edhe ky vend është edhe ose më mirë ky post i zgjedhshëm është post i zgjedhshëm në parlament. Duhet me 84 vota që të zgjidhet njëri. Nuk mund të caktojë një majorancë vetë. Dhe në momentin që nuk mund të caktojë një majorancë vetë, sepse nuk mund të marrë 95 vota një majorancë, është bërë ligji në mënyrë të tillë. Dhe më thënë që ka një loj, jo një loj, po ka një loj të përgjithshme që sigurisht përbën edhe një loj uniteti mendimi, e kanë gjetur të arsyeshme që ta kandidojnë, u ka pasur të mështarë. Por ky vend ka edhe një pages të një. Dhe sigurisht duke ditur që në aktorët nuk i paguajnë mirë, ka qene reverdishme për aktorin e madhë. Por unë këte e nëzirë në plan të dytë, më tepër në plan të parë nëzirë se ka dashur të jetë një njëri i vlefshëm intelektualisht në këshillin drejtues të radio-televizionit publik shqiptar. Dhe kur them radio-televizionin publik shqiptar, do të thënë që paguhet nga taksa tonë. Çfarë ka shtyrë aktorin e madh që të largohet? Po dy janë arsyet. Unë nuk është dakord me këshillin. Jo që e bën më të lehtë jetesën, sepse mund mos jetë dakord me këshillin, ai mund të jetë kundër këshillit, por sigurisht bën pluralizmin në këshill. Por arsyeja tjetër është s'është dakord me politikat e drejtimit administrativ televizionit. Dhe ka parë të pamundur që të vazhdojnë kur ti je aty për të kontrolluar edhe për të vendosur, për të marrë vendime, edhe emërimesh, edhe shkarkimesh, ndoshta edhe politikash financiare, edhe politikash mediatike, edhe as kërkush nuk të pyet më. Vazhdohet shkelje jo vetëm të ligjit, por edhe shkelje të statuteve të ndryshëm që janë ndërtuar pikërisht radio televizionin publik shqiptar. Më mos ketë qenë dakord në këtë deduktime, kse kur nuk je parësyje, sigurisht në lejohet gjithë të dalim deduksion të tjilë. Kur jepet arsye, atë ne duhet të mbyllim gojën ose thjesht do të komentojmë atë çfarë ka thënë ai që ka dhënë dorëheqjen, por kur nuk jep arsye, sigurisht do mundohemi të japim arsyet tonë
por pse edhe ato heqen dhe që gjepa. Unë duke ditur se si punohet në radio televizionin publik shqiptar, kush është kjo karroce madhe e ndryshkure e cila kërcet në gjitha drejtime, është një gjigant i kalbur i cili ka mbi një 200-300 punojës dhe shumë bashkëpunëtorë që shkojnë 2000 vetë dhe që paguhen gjithë në taksat tona, që në fakt ka vetëm 7-8% të tregut mediatik kombëtar, duke qenë 10 kombëtar, duke pasur avantazhe se ka shtetin, pagat e tij gjithmonë mas vetes, në krahasim me atë që konsiderohet privat. Një televizion i tillë i cili përfaqëson vetëm 7-8% të tregut nuk meriton të jetë fare, por ky është një diskurs tjetër që e kanë bërë edhe radhë të tjera dhe nuk do luhen nga duke e bërë. Problemi është në çfarë politikash nuk ka qenë dakord dhe që në gjepa. Kush e ka shtyrë që me të vërtet të marri pastaj vendimin ekstrem, dhe një vendim ekstrem brenda një muaj e pak ditëve, në marsu votua, të shihemi në maj, një muaj e pak, dhe atë dërheqin. Dhe që në gjepa ka pasur probleme me shnetit, po falë natyrës e falë zotit, është mirë të shihemi. Kjo nuk është arsye, këtë e din gjithë. Atëherë kush janë politikë bërja, mënyra e drejtimit të radio-televizionit publik shqiptar. Sigurisht që kjo është arsye. Dhe duke qenë kjo arsye, atëherë kemi të bëjmë edhe me një arsye tjetër. Ky radio-televizion publik shqiptar duhet të jetë kështu siç është. Duhet të jetë në këtë lloj mënyre i transfiguruar, i pabesueshëm edhe që luan një rol rutin duke qenë në arkesë të madhe, jo vetëm të aty që quhen kontribuent, por edhe duke mos shërbyer normalisht, duke mos qenë në garë me asnjë prej televizioneve të mëdha private, po them çop, duke mos qenë në garë në planin kombëtar, as me Top Channel, as me Plan, as me Vision Plus, duke mos qenë në garë edhe me shumë kanale informative si News 24 ose Report ose ABC, dhe duke mos qenë garë nga njëherë edhe në kanalet lokale si këtu në Shkodër me asnjëri prej tyre, sepse sigurisht është në vend fundit si nga audienca dhe nga ndjekja. Atëherë, në të gjitha këto mundësi, të cilat për një antar të Këshillit të Drejtimit, televizionit publik shqiptar, kur kuptohen eksakt dhe kuptohet se si është drejtimi dhe si funksionon, duke mos pasur edhe natyrën e përplasjes ose grincjes ose daljes edhe haptasi në mënyrë të qartë dhe të pastër, rruga e vetme mbetet dorëheqje. Dhe sigurisht unë besoj që Ndryshim Xhepa është një riu intelektualisht dhe në mënyrë karakteriale i duhur për të kuptuar një gjë. Këtu nuk punohet. Dhe këtu nuk kam pse qëndroj asë minut më tepër. Dhe ky është edhe momenti i cili e bën të qartë një aktor që nuk do që të prishi figurën e tij me parashëllëgjet që ndodhin në radio televizionin publik shqiptar. Qoftë edhe si antar i Këshillit Drejtues të televizionit. Sepse vendimet dhe të gjitha palaçolleqet mund t'i bëj drejtori i përgjithshëm edhe vetë administratorët, dhe pastaj faji mbetet edhe Këshillit Drejtues, i cili mos jetë dakord fare për këto palaçolleqe. Gjithsesi, për çfarë do arsye ta ketë bërë Ndryshim Xhepa, mund mos ta ketë bërë fare për këtë që po them unë. Unë besoj se mund ta ketë bërë për këtë. Sigurisht i uroj një shëndet të jashtëzakonshëm, teatër të mirë, drama të mira. Dhe sigurisht atë karakter të ruajtur të tij që nuk mund të bashkohet deri në fund me Pelivan, Pushteti dhe maskarë mediatike.